Policia Macedona se godit me shkopin i gome refugjata në stacion e kuridor në qytetin jugor Gjevgjeli të Macedonis, duke mos i lejuar të ngjiten në trenin e linjës ndërkombëtare. Në videon e publikuar nga mediat e huaja, duke se si turmat e njerëzve përfshi gra, burra dhe fëmi në mënyrë barbare nuk lejojnë të jipin në tren për të udhëtuar drejt Trabonsit, qytet në kufirin me Serbin. Në këtë linjë, qytetarët paguajnë një çmim bilete prej 5 eurosh. Në mediat ndërkombëtare janë publikuar pamje ku policët godasin turmat e emigrantëve duke mos i lejuar që të ngjiten në tren. Ndërkohë, kjo mënyrë transporti që lidh Maqedoninë me Serbinë është kthyer në shpresën e fundit të emigrantëve të paligjshëm nga Siria. Qytetarët janë filmuar duke shtyrë njëri tjetrin vetëm që të zënë se dilin në tren i gjysmë të shkatëruar. Të gjithë qytetarët që kanë hipur në tren janë zbritur nga aty dhe sipas mediave, ata nuk janë lejuar që të udhtojnë në këtë linjë trenash, ndërkohë që u është vënë në dispozicion një linjë e re mes këtyre dy qyteteve.